Po kush ka pas aleancë me ty? Në mënyrë të qëndrueshme. Ti ke qenë një skuadër me mua dhe shtet. Se kush je. Do të bi fort. Do t'i numëroj që të gjitha, mos ki merak. Do të bi fort. Do t'i jap etiketën, kush je dhe shpjegimin. Etiketë, shpjegim. Etiketë, shpjegim. Do të bi super fort. Lojtari dhelpër. Më re fort dhe dole me zë. Që nuk ka besnikëri as kërkujt përveç se njerëzve si puna Kursitës që kanë miq të përbashkët. Më re fort që kur erdhe dhe të kam pyet a të pëlqeu vetja. Dhe e din ky. Dhe e din ky. A të pëlqeu vetja. Dhe e din ky se do ishte Marines Blu dhe nuk i prish dot imazhin Kursitës ky. Këtu këtu me mua. Në rregull. Këtu me mua. Jena pastër. Këtu me mua. Kuptona? Më re herë fort që kur erdhe? Se Kursita ka një imazh, tha nuk bëj shumë gjëra tha për të për të prish. A të pëlqeu vetja? Jo. Po ke qarë dhe ke dash me ik. E pranoj. Dhe prap, këtu je prej meje. Po, edhe ta kam ta kam dhënë mirënjohjen edhe aq. Ashtu dhe. Meqenëse e dashke dhe më përdor frikën. Ta kam dhënë, ti më ke majt dhe unë nuk do të bëj lojën tane, unë do bëj lojën time. Unë të kam nxjerrë një herë ty. Jo një herë, po dy herë. Ke nxjerrë? Dy herë. Ku më ke nxjerrë?